kapitulli 21, kapitulli funditasht i ungjillit si pas gjonit. Kapitulli 21, ungjillit si pas gjonit nga fillimi. Pas këtyre gjërave, Jezus i u shfaq përsëri dishepujve pranë detit të Tiberiades dhe u shfaq në këtë mënyrë. Simon Pietri, Thomai i quajtur Binjaku, Natanaeli nga Kana Galiles, Tëbit e Zebedeut dhe dy të tjerë nga dishepujt e tij ishin bashkë. Simon Pietri u tha atyre, po shkoj të peshkoj. Ata i than, po vim edhe ne me ty. Dolën dhe hipen me një herë në barkë, por atë natë nuk zun asgjë. Në mëngjes herët, Jezusi ndenjë te bregu, me gjitha të dishepujt nuk e kuptuan se ishte Jezusi. Dhe Jezusi u tha atyre, o djema, a keni ndonjë gjë për të ngrenë? Ata ju përgjigjen, jo. Dhe ajo tha atyre, hidhni rrjetën në anën e djathtë të barkës dhe do të gjeni. E hodhen pra dhe smunden me ta tërhiqnin nga shumica e peshqve. Atëherë dishepullit të cilin Jezusi e donte i tha Pietrit, është Zoti. Simon Pietri, kur dëgjoi se ishte Zoti, u mbështoll me rrobë sepse ishte i zhveshur dhe u hodh në detë. Dishepujt e tjerë përkundrazi shkuan me barkë sepse nuk ishin shumë larg nga toka, vetëm 200 kubit, duke tërhequr rrjetën plot me peshq. Mbasi dolën në tokë, pan një zjarr me prush dhe mbi të peshk dhe buk. Jezus ju tha atyre, silni këtu disa nga peshqit që zunt. Tani, Simon Pietri hipi përsëri në bark dhe mori në tokë rrjetën plot me peshq të mëdhenj. Ishin 153. Dhe me gjithë se ishin aqë shumë, rrjeta nuk ushqyje. Jezus ju tha atyre, e janë të hani mëngjes. Por asnjën nga dishepujt nuk guxon të ta pyeste kush je, duke ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi erdhi, mori bukë dhe u a dha atyre, po kështu edhe peshkun. Kjo ishte e treta herë që Jezusi u shfaq dishepujve të vet mbasi ishte ringjallur së vdekuri. Mbasi kishin ngrenë, Jezusi i tha Simon Pietrit, Simon nga Jona, a më do ti mua më shumë se këta? Ju përgjigj, po Zoti, e di se unë të dua. Jezusi i tha, kolloti qengjat e mi. Përsëri e pyeti për të dytën herë, Simon nga Jona, a më do ti mua? Ju përgjigj, po Zot, ti e di se unë të dua. Jezusi i tha, ki kujdes për delet e mia. E pyeti për të tretën herë, Simon nga Jona, a më do ti mua? Pietri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë, a më do ti mua? Dhe ju përgjigj, Zot, ti di çdo gjë, ti e di se unë të dua. Jezusi i tha, kolloti delet e mia. Në të vërtet, po të them se kur ishe i ri, e ngjeshe vetë vetën dhe shkoje ku të doje, po kur të jesh plak, do t'i shtrish duart dhe dikush tjetër do të ngjesh e do të qoj atje ku ti nuk do të doje. I tha këto fjalë për të bërë të ditur se me vdekje a i do të përlevdon të Perëndin. Dhe si tha këto i tha, ndiqme. Dhe Pietri u kthye dhe pase po e ndiqte dishepullit të cilin Jezus i e donte, ai që gjatë darkes ishte mbështetur mbi krahërorin e Jezusit dhe kishte pyetur, Zot, kush është ai që po të tradhon? Kur Pietri e pa, i tha Jezusit, Zot, dhe me të çdo të bëhet, Jezusi ju përgjigj, nëse dua që ai të mbetet derisa të vijë unë, ç'të duhet? Ti ndiqme. Atëherë u hap zëri midis vëllezërve se ai dishepull nuk do të vdiste. Por Jezusi nuk kishte thënë Pietrit se ai nuk do të vdiste, por nëse dua që ky të mbetet derisa të vijë unë, ç'të duhet? Ky është dishepulli që dëshmon për këto gjera dhe që ka shkruar këto gjera dhe e dim se dëshmia ti është vërtet. Janë edhe shumë gjerat e tjera që i bëri Jezusi të cilat po të shkruesh njën nga një, unë mendoj se nuk do të mjafton të mbar bota që të nxin të librat që do të mund të shkruheshin. Amin.
Pietri ose Simon, biri Jonas, me të vërtet një njeri i zgjedhur nga Perëndia, sikur se ishte nxënës i Gjon Pagëzorit, përpara se të bëjë nxënës i Krishtit. Nxënës i Gjon Pagëzorit që predikonte se po vjen mbretëria e Perëndisë dhe i dërguar nga ati Perëndi Gjon Pagëzori të pagëzojë të pamëkatarin Jezu Krishtin dhe nuk mendoj Jezu Krishti se çfarë bëj, por u bind dhe shkoj dhe kjo u bë për të kuptuar Gjoni se ky është i dërguar i Perëndis atë, sepse i kishte thënë Perëndia, atë që do të shohësh, që fryma e Shenjtë të vijë të zbresë mbi të, ai është Mesia, biri i Perëndis të gjallë. Dhe kur u pagzua Jezusi nga Gjon Pagëzori, u hap qielli, u dëgjua zëri i Perëndis atë duke dëshmuar dhe duke thënë se ky është biri im në të cilin jam kënaqur, se përsëri ju bind vullnetit tim të pagzohet i pamëkatari në pagzimin e pendesës. Atëherë fryma e Shenjtë në trajt pëllumbi zbritin nga qielli, qëndroi në të dhe Gjoni tha: ky është qengji i Perëndis që mban mëkatin e botës. Dhe një nga dishepujt e shumë të Gjonit ishte Andrea dhe Simon Pietri, dhe e thirri vëllain e tij duke i thënë: eja të shohë se mendej se gjetëm Mesian. Dhe me të vërtet Pietri ju afrua, Simon i biri Jonas ju afrua, pra ja tha Andrea se gjetëm Mesian. Dhe Jezus i tha: ti do të quhesh Pietër nga Simoni Jonas që je, dhe mbi këtë shgur do të themeloj kishën time. Pra ishte i paranjohur për para krijimit të botës në përmjet Jezu Krishtit që të jetë i dërguar i Krishtit, i pari nga apostujt, derisa për para të bëhet dele e Zotit në mënyrë që Zotit të jetë bari i ti. Nuk ishte kolajt. Pietri ishte njëri vështirë, ishte peshkatar, i pa shkollë dhe bëri shumë shkelje për para Jezu Krishtit, ku të cilin e ndiqte në çdo hap. Kur predikoi në varkën e tij Jezusi, atëherë gjithë natën kishte peshkuar dhe s'kishte zënë asnjë peshk. Në mes ditës pak a shumë i thot: futë varkën e të thella, i thot Zoti Pietrit. Dhe Pietri tha: nuk ka logjikë ke që më thua, sepse gjithë natën peshkuam dhe s'kapem asgjë. Tani është mes të ditës, ku nuk kapesh. Por përparon duke thënë: por si pas fjales tënde do të shkoj. Dhe shkoj me anijen e ti dhe umbush jo vetëm anija e ti me peshq, por edhe anija e shokve të ti dhe vëlezërve të ti, të Jakobit, të Gjonit, të bijve të Zebedeut. Dhe atëherë kuptuan se ai është në të vërtet biri i Perëndis të gjallë. Dhe thanë: do të të ndjekim. I braktisën të gjitha sa kishin dhe ndoqen Jezusin. Dhe përsëri nuk ishin dele të kopes të ti. Dikur, kur Zoti profetizoi për fundin e ti, tha: do të me arrestojnë, do të me vrasin, por ditën e tretë do të ringjallem. Dhe Pietri tha: Simoni, biri Jonas, mos u beft kjo në ty të të arrestojnë, të të vrasin. Ti je Mesia. Dhe Jezu Krishti e dini se çfarë ju përgjigj. Shporu prej meje, o Satani, tha, sepse nuk mendon për gjërat e Perëndis, për gjërat e njerëzve. Pra, mendimi i ti nuk ishte për në qiell akoma, por ishte për gjërat toksore. Mendo pak edhe për mendjen e ti, se nuk ishte si pas vullnetit të Perëndis, por si pas logikës dhe drejtësisë të ti, dhe drejtësia e njeriut është si një rob e një losur, një rob e pisët. Por edhe më vonë, kur e arrestua Jezusin, për para arrestimit, Zoti i tha: sot kanë për të me arrestuar, dhe sot do të skandalizoheni në mua, sot do të me braktisni të gjithë, sepse është ora e errësirës. Dhe Simon, biri Jonas, tha: nëse të gjithë kanë për të të braktisur, unë kur? Zoti i thot: ti që e thua këte, ishte dark, rreth mes natës paka shumë, dhe i thot:
në mëngjes nuk do të këndoj gjeli për para se të më kesh më mohuar ti tre herë. Simoni tha, e pa mundur. Por kur arrestuan, shkoj aty ku e, mund, e fishkolluan për para dy shërptorëve dhe një burrit, jo vetëm një shërptor jet, jo vetëm që e mohoj, por edhe mohoj duke thënë se s'e kam njohur kurr. Dhe për para se të këndoj gjeli, dhe gjoj gjelin të këndoj, pa Jezusin duke shikimin e Jezusit që e pa, dhe doli jashtë dhe qau me hidhërim. Por kur ringjalli Jezu Krishtit, të parin që shkoj të takoj, ishte Pietri, sepse pavarësisht nga veprat e ti, Jezu Krishti e ka zgjedhur, jo se ishte njëri i fort dhe kishte mundësi të bente shumë gjera, por nifte zemrën e ti. E dinte se zemra e ti ishte një zemrë si pas zemrës të Perëndis dhe përfundimisht do të bëhet dele kopes të ti. U ringjall dhe i dha urdhër shkoni në Galile dhe do të vit ju vizitoj dhe vajtën në Galile nxënësit. Dhe përsëri Simoni biri Jonas. Aty në fshatin e ti, në bregun e detit, ju kujtua peshkimi. Dhe në vend që të priste Jezusin të vinjë, të takoj, thot unë po shkoj të peshkoj. Përsëri vullneti toksor, dituria toksore, jo hinore. Me logjik toksore. Dhe jo vetëm që shkoj, por mori me vete edhe 6 të tjerë dhe 7 të gjithë së bashku vajten për peshkim. Dhe gjithë natën nuk kapen përsëri asnjë peshk. Peshkatarë me provoj, e nifnin shumë mirë detin, e nifnin shumë mirë sekretet e peshkimit, dhe nuk kapen asnjë peshk. Por kur doli drita, të mërzitur, përballë në breg të detit, rreth 30 metra larg pak a shumë, ishte Jezusi, dhe i thërret nga ajo distancë. Keni gjë për të ngrenë? Dhe ju përgjigjen, as gjë, as një peshk nuk kapem. Dhe vazhdon dhe ju thot, hidhni tani rjetën në të djathë të anijes. Gjoni, nga që ishte me të vërtet dele kopes të ti, sepse e don Krishtin me të gjithë zemrën, me gjithë shpirtin dhe me gjithë mendjen e ti, që nga fillimi, thot, Zoti është, ka dalim pra, ka vegim. Pietri dëgjoj këtë se ishte Zoti, kapen peshk të shumët në numër, dhe vishet me robën e ti, hidhet në ujë dhe del për bal, duke qenë i sigurt se ai është Jezusi. Dhe sa po dolin në breg të detit, erdhen dhe vëllezrit e tjerë, afruan anien në breg, dhe shohin Zotin. E dinin tani të gjithë se ishte Zoti, por kërkush nuk guxon të ta pyeste. Dhe Zoti ju thot, ja sillni pak peshkun. Përsëri i pari, këtë karakteristikë të bukur kishte Simoni i biri Jonas, i zellshëm. Në fjalën e Zotit, në zërin e Zotit vraponte i pari. I pari u hodh në ujë të shkoj të takoj Zotin. I pari, kur tha sillni peshkun, shkoj me vrap dhe i mori. Ishin 153 peshq të mëdhenj. Dhe tani ishin nxënësit ku askush nuk fliste dot. Dhe Zoti ju tha, uluni të hani. Kishte peshq të pjekur dhe buk, ju dha hëngrën të gjithë. Dhe kjo ishte hera e tretë që ju shfaq nxënësve të Jezusi. Dhe këtu vazhdon vepra e Jezu Krishtit që të shëndëroi Simonin, birin e Jonas, në njëri që është dele e kopes të Zotit. Dhe e pyeti, Simon bir i Jonas, a më donë më tepër nga të gjitha këto? Tani, dua të them këte, Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj. A donë që në jetën tënde të mos mungoj asgjë? Pyet t'i afrohesh Zotit
të shëndaroj dhe të të bëj dele të kopes të ti, sikur se beri Simonin birin e Jonas. Simon bir i Jonas, më don më tepër se sa të gjitha këto. Më tepër nga anijet, nga peshqit, më tepër nga vëllezrit e tu, më shumë nga të gjitha, më don mua. Dhe pyetja, kjo pyetje i drejtohet gjithë se cilit prej nesh. A don që Zotit të jetë bariu jon dhe të mos na mungoj asgje? A don që Zotit të jetë bariu yt dhe të banosh nën krahun e të plotfuqishmit dhe të jesh nën hijen e të madhit Perëndi? Don? Pyetja është, Simon bir i Jonas, a më don më tepër nga të gjitha në këto në jetën tënde? Nga të gjitha. Dhe Simoni thot, po, por duket se Zoti nuk është i sigurt akoma në këtë po që i thot ai. Dhe çdo pyetje që bën vjen dhe shton dashurinë e Perëndis atë në zemrën e tij, në mënyrë që të hikë dashuria toksore dhe njerëzore që është e pavlerë, me asnjë forcë nuk e shëndërron njeriu dhe ta bëj ta zëvendësoj me dashurinë e Perëndis atë që e derdh në zemrën e njeriu nëpërmjet frymës të shenjtë, në mënyrë që me tre pyetje ta shëndërrohet Simoni bir i Jonas në me një kusht, të shëndërrohet Simoni bir i Jonas nga një i zellshëm që ishte, të shëndërrohet në një dele të kopes së Zotit. Më don më tepër nga të gjitha këto, e përsëris, sot, Zoti jon, Jezu Krisht, na pyet të gjithëve sa dëgjojmë fjalën e ti. Dhe Simoni tha, ti e din o Zot së të dua. Pra, që aty futët dashuria Perëndis atë në te. Atëhere, mundesh t'i kollotësh qengjat e mi, nëse më donë më shumë se të gjithat e tjerat, por nuk e la me kaq, e vazhdon dhe pyet për të dytën herë, Simon biri Jonas, a më doti mua? Me të vërtet më donë. Për sërit derdhe dashuria Perëndis atë në zemër dhe vazhdon të mbush zemërën e ti, dhe thot, po Zot, e di se të dua, nëse atëherë më donë, kulloti tani delet e mija të më dhajat, jo qengjat e vegjel për tani delet. Tani kulloti drejtoj në kullota me bartën jom dhe në ujra që të japim qlodhje, delet e më dhaja, dhe pyet edhe për të tretën herë. Vjen me të njëjtën pyetje, për pak ndryshe. Simon bir i Jonas, a më do ti mua? A je mik me mua? Sepse Krishti don që nga këtu e tutje që vazhdoni të më doni me dashurinë e Perëndis atë, nuk do t'ju quaj më shërbëtor të mit, por mik me Krishtin. Don të bësh mik i Krishtit. Por që të bësh mik me Krishtin, atëherë do t'i afrohesh, do të të afrohet, do t'a dëgjosh dhe do të dëgjoj. Nëse ben çfarë të pëlqej, nëse ben çfarë të pëlqej ati, atëherë Krishti do të bëjë në ty çfarë të pëlqej ty. Nëse ben çfarë të dojë Krishti, atëherë Krishti do të bëjë në ty çfarë të duash. Por nëse ben atë që don ti, Krishti do të bëjë në ty në atë që do të lutesh ati. Kur e pyeti për herë të tretë, a më don ti mua, Pietri u mërzit shumë. U trishtua, thot fjala e Zotit. Dhe e thot, ti e di çdo gjë, o Zot. Tani u be, pra, me tre herë që e pyeti, me dashurinë e Perëndis atë që u derdh në zemrën e ti, tani u be. Dhe tani përmbush misionin e ti, duke i thënë, kulloti delet e mia, ushqej delet e mia të mëdhaja që kanë nevojë të shumt, por ja tani edhe kushtin. Tani ekziston edhe një kusht ku vetëm nëse e don Krishtin mund ta pranosh.
në të vërtet, po të them, Simon Biri Jonas, se kur ishe i ri, e ndjeshje vetë vetën dhe shkoje ku të doje. Por unë të them, se kur të plakesh, do t'i shtrish duart, dikush tjetër do t'i ndjesh, do të të lidhin dhe do të të qojnë aty ku ti nuk do të duash. Pra, profetizoj për vdekjen e ti martire në mosh të plakur. Profetizoj Jezusi mënyrën me të cilën do të lavdëroj Pietri edhe me vdekjen e ti. Dhe tani do të marë vendimin Pietrin, të thot amin. Dhe e pranoj. Dhe pasi e pranoj, Pietri tani i thot e për shtypjen e fundit. Tani mundesh të më ndjekësh. Tani ndiqme. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim, më ndjekin, unë i dritoj dhe janë në siguri në krahët e mi. Tani më ndiqë. Tani je dele kopestime. Por ekziston një rrezik, një rrezik serioz. Të pushoj të jetë dele kopestë të titë. Pa o pranë ti që pëndiqte dhe gjoni. Dhe i thotë zoti, po me këte qëfar dhe të besh për me gjonin? A, këtu është problem kjo. Këtu ka rrezik. Që të prish pun ty se qëfar dhe të bej me ate? Ti do të më ndjekësh mua. Ti ndiqme, mos shif majtas dhe djathës. Nuk do të dëgjikosh, nuk do të krahasosh, nuk do të dënosh, nuk do të akuzosh, por do të më ndjekësh. Nuk do të mendosh se çfarë do të bëhet me këtë apo me tjetrin, apo çfarë do të bëhet atëherë apo çfarë do të bëhet më përpara, ti do të më ndjekësh. Ti ndiqme në gjurmët e këmbëve të mia, që të jesh dele kopestë ime në siguri të plot. Dhe apostulli Pietër tha amen o Zot. Do të të ndjek. E dini se ku e drejtoi? Në katën e sipërm bashk me 119 të tjerë vëllezër dhe motra që qëndruan besnik në premtimin e ti, qëndrënin në Jeruzalem dhe unë do të dërgoj frymën e shenjtë, forcën e frymës të shenjtë, premtimin e atit, dhe kur të vijë fryma e shenjtë, do të merrni forcë dhe do të më rrafeni kudo që të gjendeni dhe do të më ndjekni me të gjithë zemrën tuaj. Përparoj Zoti dhe drejtoj Pietrin në katin e sipërm të lutjes dhe 10 dit duke pritur, 10 dit duke u lutur, pa pritur, thot fjala e Perëndis. Pa pritur, u be befas nga qielli, erdhi një ushtim si ajo e një ere që frynë furishëm dhe mbushi gjithë shtëpinë ku ato porrinin. Dhe atyru duken gjusi prej zjarit të cilat ndajeshin dhe zinin vend bise cilin prej tyre. Dhe të gjithë umbushen me frymën e shenjt dhe filluan të flasin. Nga që umbushen me frymën e shenjt, filluan të flasin në gjuhë të huaja, në gjuhë të tjera, si kurse fryma u ajepte fryma shenjt të shpreshin. Ku është shenja e vetme e dhuratës së atit Perëndi, që pakëzën me frymën e shenjtë dhe me zjarë, që flasin gjuhrat të panjohura, dhe mundësisht me forcë, dhe mundësisht dëgjonin të gjithë, dhe mundësisht pyesnin duke thënë ç'është kjo, përsëri të dehur do të jenë. Atëherë u qua Pietri, i mbushur tani me këtu me frymën e shenjtë, dele kopest të Zotit dhe bëri predikimin e tij të parë. Dhe besuan 3000 njerëz. Dhe u pagëzuan për një ditë. Besuan dhe u pagëzuan, dhe për atë ditë u krijua kisha e Krishtit, shtëpia e Perëndisë të gjallë, shtylla dhe mbajtësja e të vërtetës, ku nuk është asgjë tjetër përveç se nëna e të gjithëve ne. Për këtë arsye dhe apostulli Paul më vonë thot: "Bëhuni imituesit e mi, sikurse unë jam imitues i Krishtit." Dhe ky është misioni jon, të jemi imitues të kishës të parë apostolike. Ato që thonin të themi, ato që benin të bëjmë. Nuk du të themi më pak apo më shumë,
por gjithë ungjillin e Krishtit do ta vendos në zemrën tonë nëpërmjet frymës të shenjtë dhe në gojën tonë që të themi plotësisht të njëjtat gjëra që thonin atëherë dhe sikurse jetonin atëherë të jetojmë edhe ne të njëjtën praktik. Të gjitha sa benin të bëjmë, as nuk do të shtojmë dhe as nuk do të heqim gjë. Sepse atëherë Zoti do të jetë bariu jon dhe atëherë s'ka për të na munguar gjë, dhe atëherë hiri dhe mëshira s'kan për të na braktisur, dhe atëherë do të banojmë në krahun e plotfuqishëm të Zotit ton Perëndi. Dhe në fund, sikurse jetonin, do të jetojmë edhe ne. Të njëjtën zakon, të njëjtën fjalë, të njëjtën praktik dhe të njëjtën traditë, edhe në trup, pra në paraqitjen e jashtme, gratë tona me stoli të hishme, të ndershme, burrat të bekuar, të shenjt në praninë e Perëndis, në paraqitjen e jashtme, sipas dëshirës të mishit, sipas lakmive të syve, vullneti i tyre të jetë i mirë dhe i pëlqyer i Perëndis në ta, dhe mendja e tyre të jenë urdhrat e Zotit. Dhe atëherë bi original të Perëndis, dele originale të kopes të Zotit, jo që s'do të na mungojë asgjë, por Zoti do të jetë gjithmonë bariu jon. Amen. Le të këndojmë një himn dhe kush tjetër për të pagzuar të përgatitet.